Blokohen rrugët e Fierzës. Pas arrestimit të 10 personave që transportonin armë dhe municione me skafe e gomone, forcat policore kanë ngritur post bloqe të shumta, duke kaluar nën kontroll të gjitha rrugët që të çojnë drejt Tropojës. Ndërkohë, hetimet mbi grupin e arrestuar natën e së shtunës kanë zbuluar se rrjeti është akoma shumë më i gjerë. Emrat e rinj kanë dalë në skenë dhe po verifikohen nga policia kriminale. Burimet theksojnë se ata janë nga Shkodra, Malësia e Madhe dhe nga Tropoja. Gjatë ditës së sotme kanë vazhduar kontrollet e imta në post bloqe, ndërsa shërbime speciale do të organizohen mbi urat e liçenit të Fierzës.